Sam. Kulove çoj. A? Kulove. Lova dhe këtë në haman gjek, jasht, në balkan. Us, të këfur, që shmërin balkon një la? Të, në haman gjek, që shlomin lëpës. Sa edhe të jema ka atë, veshnon, a besën të zëti, krejtën këqër, shen këtë, zëti që s'kam po kërë. Pa, hajde për këta një fërë, dhe me më këqër, këjtë i qijete. Që shmërin e la në balkon me të paku i qijetu la? Për nga, në herë u shkëmëva, u shkëmëva, u shkëmëva, tamën e këm hikë shkume në sy, këm kesh dollë njoni me tërbi, non e dhët në lëtëborë, këtë mi ka shti. Ta shja ka njësë lufta, se na veshin lufti, kena po, ta shumë zuni lufta të lakë, unë e shpërloj sy që shtë, aj me tërbi, unë e fshie tjetërën, aj a frejke, Po të kalë dhe e thë në lëllëborë këtë mi ka shti. Tyrën, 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 në pasi marë që shmëri e lëmë balkan. Po që është në hamam gjikë si të na të shpi janë dëpë. Po të konë, të në e banjo, e këto ku morë, këto kjo së shtë juna. Të ja ka morë ati, hollës libur, ati, hollës libur në të nalë, që peke. E i thashma ma jafë sa ka më lo. Që shmëri... I ka zëma që jam reja jëte. Zbesajke. Tyrën. Posh, 23 herë më ka vetë, pa shpe adin së asë, po më i syve më jo besu, ja po morë